Mimoza Shkodra dhe Seldi Qalliu, kënga e tyre Dashni, ka qenë ajo e cila ka shoqëruar me Vlanin në postimin e radhës. Mevlan Shaba kohët e fundit duket mjaft melankolik për sa I përket dashurisë së humbur ose dashurisë të cilën nuk e ka patur kurrë. Ai siç duket, merr fraza të këngëve të ndryshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe I përdor ato si thumba për ish konkurente Lediana Prenga. Ditën e sotme ka qenë fotoja e tij e ulur dhe fondi I këngës së Mimozës dhe Seldi Dashni ka qenë mjaft provokativ. Thank you.